Beatrix ngacmon publikisht Donaldin. Ky detaj flet shumë për dyshen. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Saga e marrëdhënies së Beatrix Donaldi vijon ende edhe pse në sytë e publikut çifti është ndarë sapo përfundoi Big Brother VIP. Fansat dhe media analizojnë çdo postim që dyshja bën në rrjetet sociale për të kuptuar lidhjet e postimit me Donaldin ose Beatrixën. Këtë fundjavë Beatrix ka qenë në Athinë nga ku ka publikuar edhe disa foto duke shkruar: "Kur fillova të numëroja bekimet, kuptova se kam gjithçka në jetën time." Këto fjalë mund të jenë patjetër një thumb për Donaldin, si për të thënë që nuk i mungon dhe është e plotësuar dhe pa të. Mirë, po në një postim tjetër Trixa e ka ndryshuar komplet plakën, duke postuar një foto të një personi të veshur si Spider-Man dhe krasa e shkruan: "Brëmja e dieshme ishte zjarr." Spider-Man është personazhi i preferuar i Donaldit dhe të gjithë kanë parë lidhjen e veçantë që ka aktori me këtë figurë. Teksa edhe në festën e Top Medias para pak javësh u shfaq i veshur si Spider-Man. Prandaj nuk mund të themi që ky postim i Beatrix nuk lidhet me Donaldin dhe sigurisht që Trixa e di këtë dhe postimi i saj nuk është rastësor, por një sinjal i qartë për Donaldin. Çfarë po kërkon Trixa konkretisht? Kjo video mundësua nga matrapazdi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.